Është për cilë me Eduard Trukiti nga Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit e Ansambli Popullor, trupi i Pajeti Valtares Ikon, nderi kombit Lili Cingu. Për dekada të tëra, jo u bë imazhi i ansamblit për mes valles së Shqipeve, fest të madhe ka sot Shqipëria, valle a Tiranës, shote e Azem Galica apo valle a Çame. Prej kohësh, Lili Cingu ka vuajtur nga një sëmundje e rëndë dhe u shua të hënë në mbrëmje në shtëpinë e saj. Nipi Lili Cingut, Genc Mehmet Tukaj, e tregon atë në raporte familjare si teze. Më të temë gjithë shka për jetën. Ajo, ajo donë të jetën. Ajo donë të gjithë që ne tesim për para. Për ne ishte si një mama e dytë, sepse jo vetëm mua si nip, si djalin e motrës, po të gjithë nipër të mbesat e tjera ishte shumë e dashur. Dhe ishte pranë tyre gjithmonë. Si të vegjil, ashtu edhe tani që jemi rritur. Miqt me të cilët punoi dhe u mësoi vallet, kujtojnë kohët me të dhe atë që e bënte Lili Cingun të veçantë. 2-3 ditë që ishte në gjendje të vështirë, në gjendje të rëndë, por që asnjë nuk e dha vetëm, inspirim shumë i madh për brezat e valltarëve që do të vinë dhe na kalon një pasuri të çmuar. Lili ishte një natyrë jashtëzakonshme, siç reflektonte një bukuri fizike natyrale, ashtu kishte edhe një bukuri shpirtërore. Gjithkohës ajo nuk kërcente, fluturonte, ashtu ecte. Biseda juaj e fundit me të? Fatkeqësisht ka qenë në spital pasi Lili kohë të fundit ka qenë me një sëmundje terminale, e cila dhe i mori jetën, por ajo ishte me një entuziazëm jashtëzakonshëm. Dhe thonte Gjenc do të sa po të shërohem, me njëherë, sa po ta marrë pak vetën, do të vitë të ndimoj në punë me të rritë, me gocët e reja, për motivet, për gjithë shka. Figurën e saj e nderuan edhe drejtoresha operas dhe ministri i kulturës. Lili Cingu iku me pengun se nuk pati një vajzë dhe me dëshirën që valja të jehoj. Prej vitit 1997, ajo jetoj mes Shqipërisë dhe Kanadas, po pa u larguar kur nga gurra populore. Iku duke lënë pas një repertor me 200 valle si trashëgimi për ansamblin popullor.